këtu ku jam. Por të, e gjeje forëtën për djallin? Thamë realitetin fillimisht pas lindjes djallit, pasi që shumica për të shkuzve din që e kom pasë një batut me djallin, do më në problemin e sëve që ka lindë të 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 i verber, e, dhe atër ka qenjo prej problemeve, prej një demoralizimi, sepse vetë vetën e kam harun, thamë, pasi kom dhënë shkollimit dhe gjithë shka tjetër, ndërsa të djallit ka qenë një shka tjetër, dhimta, po shtoj këndo shta për 360 shkallë, edhe kur ka ndodhë problemi, të i ditë batutat, svitat, problemet, më se atin bëllë faqu, dhe të ta është më shumë fishu, po falenderimi të akon zotit, pasi që unë themë dhëmë ndërlidh, as njërë mësë të ndalit njëri u me thonë se kjo nuk bëtë ose nuk realizot, mi afton me kërku prej zotit, zotit nuk ka lutje të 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 të, të, të që nuk e të nuk e të të edhe pa dushim që Zoti ka bëmë rëkulli edhe për qështjen e djallit. Pas moshës 3 mujore i kemi operu në Turqi edhe gjendja e ti fatmirësisht është duke shku shumë mirë. Mm -hmm. Tu duke të përmendi uh, sepse pandimin e shumë qytetarëve të Kosovës, pandimin e shumë organizatave, flasë materialisht, nuk shumë ujtë ndërshka mi janë djallit gjitha shpenzimet, Do me falendëru gjithë cilë të kanë dhënë kontributin edhe vazhdojnë me dhënë, sepse gjithë të dinë që dhejmë moshën 5 vjeqare djali e ka një svit tjilë. Edhe i falenderoj vërtet po për shqiptarë janë pa para që uh, i e lutë zotit shumë, sidomos për djalin, uh, sa so shpesh ndështë janë këto lutjet që i bënë uh, nda i Zotit, dhe cilat ndoshta ka qenë uh, kërkesa më nëvojshme për ty për më u realizu? Adelin, du të them du të andoj për herë par me të lëshikusit e televizionit tuj, për shkak se gjithë ritual që ka ne e krymë, më fatë me shtërshin ka viti 2008 janë praktikuse e të dhëtë namazit, edhe lutjet sepse është një prej për qështjeve që mund ka bo mund i mirë, ka mm. menu, gjithë herë kjo, kjo ka qenë premendimeve, mendimeve, zotim ka dashtë edhe më ka spërbu me një gjendje tjilë, edhe më pëse tja kundërshtaj një dishkat të tjilë. Uh, uh, kur aje bërnë për... Uh, kjo ka qenë për zgjedhja ma e mirë e për mu që ka doshtë. Më tonë se nështë ta unë uh, shpeshën e mendoj dhe këtë gjo, nëse do t'isha pas një problem, nuk do t'isha person me ka shtar rritura. Nuk do t'isha femën ka që kujdeshme për jetën, për fminë, për familjen e për shumë shka tjetër. Edhe Zotit, gjithdo her ju kum lutë, ju kum drejtu me lutje. Por asë njëherë për vetë vetën që të më këthej shikimin, jom lutë për suksese, për shkollimin, që të kemë dikim të që qoqëri, sepse e, nuk është e mirë nëse në lutëm e vetëm për vetë vetën, po në kam e ndu duke lanë anash vetën të kontriboj për të tjerë, sepse ma më rëndësi është dhe të shumica, sepse sa se pakica. Po pëse nuk u lutë e kur për me ta këthu shikimin? E, nuk u lutë, sepse është edhe një ajet kuranor, ku Allah u ka premtu se kujtja ka marrë dy dashurat e sepse syri një për organeve më të ndërlikume dhe më të doshur për Allahën, ka përëmtu që në gjenet të Allahë do të në kompenzoj me ka një të, të shtëpi. Edhe besimi e shumë i furt, sepse në gjithë e dim kush do që nuk e beson jetën pas dhekjes, është diçka reale që gjithë njërzimi ka vdhek, edhe në apret një bot tjetër, një jetë tjetër. Qka nëse unë e luftoj për një jetë këtu 60-70, në shtas 14 vjetë nuk jetoj? është e mirë se ardhën, se është durat nëse Allah më këtën shikimin mu. Po nuk është edhe gjithë shka nëse ma bjen shikimin, e humbi edhe shpërblimin të zote. Do thët ju besoni që atje du të keni një shtëpi? Pa dushim, kjo është dhe që të, të gjithë që ka premtu Allah dhe gjithë shka që ka pegamberi do thëtë Mohamed sallallahu alaihi wasallam për mjet haditheve ose porosive të veta ka premtu atëherë na çka kemi që besojmë. Unë diçka do ta lidhë me besimin. Adelin u drejtohem gjithëve. Nëse një person nuk ka besim, ai unë mendoj që është pa qëllim këtë botë. Sepse besimi është një prej qëllimeve që besimi feja është edukat, dhe gjithë shka tjetër. Mm -hmm. Shtu që nëse nuk kemi besim, nuk kemi gjithë shka tjetër, du të apërmendi një fenomen që studimeve, për kërë ishën fakultet edhe në master, zakonisht, këto i kemi pas, disa prej shteteve në shtetet e bashkurat Amerikës e, nuk i pranonin ushtartë cilët nuk ishin besim. Mm -hmm. e, arsyja ishte se nëse një person nuk ka besim kryusin dhe nuk është mirë një në zotin e vetë, aja të nuk do të ketë më në mëshirë në dhe në drejsin këtë botë. Mm. Uh, realisht është ësht kur besohen e ki edhe shpresën edhe dashurin uh, më të madhe ndaj njerëzve, sepse ju e thatë që ju jeni lutur më shumë për të tjerët se sa për vetën tuaj. Ju vazhduat, uh, pos që u shkolluat, u martuat, kryuat familje, nuk pat asgjë